Kam në studio Sabahudin Jasharin. Shumë faleminderit që jeni këtu. Okej, unë njoftova publikun, por njoftoj edhe publikun që sapo ka ardhur dhe sapo është sinkronizuar në frekuencat e televizionit MCN. Unë herën e fundit pata një monolog ku shpreha një shqetësim timin lidhur me dy gjëra. Së pari, lidhur me një lloj protagonizmi fetar që unë e shoh të shpalosur në rrugë, në përsheshje kur ka festa, po edhe gjatë gjithë ditëve të tjera. Fjala vjen përmendja edhe faktin që në për disa kodrina, gjetë ku ka komunitete katolike, vënë edhe kryqe, që mua më duket si një lloj provokacioni panevojshëm, apo edhe festimet që bëjnë muslimanë në përsheshje, në rrugë, apo edhe fakti që ndonjë imam, fjala vjen ai Kavaj, që e kanë dëgjuar vetë, nëpërmjet altoparlandëve dhe predikimin e tij e dëgjon gjithë qyteti i Kavajës, edhe ata që nuk duan ta dëgjojnë. Pra, qortoja këto gjëra, edhe një lloj diskriminimi që sipas meje metodik i bëhet gruas në Islam, sipas meje. Për këtë gjë un kam ftuar Hoxhën Sabahudin Jasharin dhe do flasim pak. Ju ishit shqetësuar nga monologu, ose le të themi i ngacmuar nga monologu, ju komunikuat me mua si një gentleman, më pëlqeu shumë komunikimi. Sepse unë vërej që ndoshta është edhe një problemi imi kjo, që provokoj një loj animozitetit dhe shumë njërës, si dhe mos edhe të mishliman, po edhe të tjera, edhe kur bi kritika politike dhe njërës falë, nuk e di pse provokoj, do të shof të vetja në vejgje. Edhe shumë mishliman nga të smojnë edhe në terma shumë negativë, edhe më përvishen mirë, më përveshen mangën, dhe sa ju ishit shumë. Tani unë doja të dijem, cili ishte objekcioni juaj, që unë e di, po ta dëgjojnë edhe tjertë, dhe me këtë rast nisim edhe bisedën. Edhe unë e vlerësoj atë fisnikrin tuaj në komunikimin që bëm bashkë. Ajo lloj forme komunikimi nuk ishte thjesht për kortezi, po buron edhe nga parimi që unë i besoj, që është fjala e Zotit. Zotit gjithsesi thotë në Kur'an dhe mos polemizon me ta përveç se me forma më të mirë. Që nga kjo pikë nisje, unë nisa, dhe unë, si që thashtë dhe në mesajë, unë dikë jo rallëherë, për mësë me thanë shpesh, në momentit saktume dhe shumë shpesh. Për dy arsye, parë loj shqecime që ngrini, dhe dyta edhe loj i personaliteteve, ose njerëzit që të thirëni këtu, me fjallë personat. Ke para më pëlqen veç objektit të temave, edhe guximi juaj, për t'i shtruar këtë tema, për t'i thënë. Dhe ashtu si që dhe Kurani nuk i lë pa e shfridzu, ose pa e shfridzu këto teme dhe pa e shfridzu këtë leguximi, për ta thirë që të orientohet aty ku duhet, ashtu dhe unë duke referu kësa nuk më ta lija pa e shfridzu këtë lej, sepse guximi intelektual, që është e vërtetë në aktualitetin tonë, është pak i rallë sot, që është e vërtetë. Po të meditojnë pak në aktualitet, ose është i rallë, ose është i keq orientuar. Unë gjeta një guxim intelektual që e kam gjetë her pas here tek ju, që është vërtet nuk ka qenë hera e parë që kam dashur shkruaj, ka qenë disa herë që kam dashur të shkruaj. Para syve të ndryshme nuk. Këtë rast mendova se ka ardhur momenti me komunikuar me ju lidhë me këto tema që ju shtruat. Kështu që edhe unë gjej rastin jo për elogj, as për kompliment. Që t'ju përgëzoj për guximin për të shtruar këto tema dhe për t'i hapë, si më thanë, edhe pse në mënyrë, si më thanë, momente saktuar dhe provokative. Dhe nga një pistë, le të themi, argumentuese dhe konceptuale jo fort të shtruar mirë. Megjithatë, le të themi, avioni i guximit intelektual duhet të niset qoftë me një pistë me gropa, si më thonë, e rëndësishme të fluturoj. Po kur thoni nga një pistë jo e shtruar mirë, çka keni parasysh? Po, kjo ka rëndësi, me fjalë mendoj se kjo duhet të jetë topiku kryesor i bisedës tonë. Të kesh guxim intelektual është diçka shumë e rëndësishme. Dhe ta kesh këtë guxim intelektual të mishëruar me argumentin e vërtet shkencor që ka lidhje me topikun ose me temën ose me objektin të cilin ti e diskuton, kjo është vetvete ajo çka duhet. Që do të thot me i fjallë, në rastin konkret, kishin të bëjmë me një guxim për të shtruar një temë, për të kritikuar një fenomen, për të qortuar atë, ose për të qasë atë, s'ka rëndësi. Por le të pash me i fjalë që edhe pse admiroj dhe admirova tek ju këtë guxim për ta shtruar, për ta kritikuar si aktualitet, pash që argumentat tuaja me të cilat ju i drejtoheshit këtij fenomeni nuk janë, le të themi,
të plota dhe të sakta, që do të thotë ai proces racional që ju ndoqët, premisat e ti nuk kanë bërë lidhje me rezultatin, ose rezultatit e ke cili ju keni arritur, është një rezultat që konstatove ju e keni në koshencën ose subkoshencën tuaj, dhe përdoret disa argumenta jo të sakt për ta nxjerrë në pa. Dhe unë aty, si me thënë, nuk ju kam paragjyku, por kam mendu se Mustafaj, apo Zoti Mustafa, le themi, mbase, ka një bindje a priori paraprakisht, që her pas here me i fjalë janë ngacmon një fenomen në teren, edhe kërkon të arsujetoj me i fjalë, si me thënë, me format ndryshme, jo harbuqe, pra jo në mënyrë cinike, jo në mënyrë, le themi, dashakeqe. Nuk ekziston kjo fare, unë nuk mendoj kështu. Megjithatë, si më thënë, mendoj se një nga tregusit e pavarësisë intelektuale të një personi është që konkluzioni nuk është ai i cili e orienton intelektualin. Ai që e orienton intelektualin dhe e bën që të flasë është argumenti. Edhe jo konkluzioni a priori ose një bindje a priori. Jo. Që do të thotë, ta mbyll këtë ndjes. Në rastin konkret që ju kritikuat, le të themi ato motrat tonë në Elbasan, atë pamje që për mua ishte shumë e bukur. Për ju ishte shumë e bukur. Dhe për ju shumë ngacmuese, po absolutisht, po. Ajo pamje aty tregon për liri. Ajo pamje tregon për madhështi, ajo pamje tregon për forcën e gruas për ta demonstruar besimin e saj publikisht në publik dhe në sheshin publik, ashtu në pronë publike, normalisht të lejuar nga bashkia, kuptohet, pa e dhunuar ligjin që ka të bëlidhe me hapsirën publikë, ashtu siç kemi, le të them, kanë të drejtë ose ju japim të drejtë shumë grave të tjera shqiptare, motrat tona dhe ato, që ta shprehin atë liri me fjalë mosbesimi apo të disa sjelljeve që nuk binë shumë në përputhje me atë demonstrim imanor besimor të aty në motrave, dhe ato motrat e nderuara janë të detyruara që ti shikojnë me efekt këto shprehje demonstrative të këtyre të tjerëve, e kupton, në shesh. Por shembull, edhe për mua është shumë ngacmues si Sabaudin dhe si Hoxha dhe si besimtar dhe si shqiptar. Demonstrimi i LGBT-ve në shesh me flamujt me ngjyra është shumë ngacmues. Ëh, shumë jashtëmase. Por shumë arsye dhe s'është momenti këtu sepse nuk dua të abuzoj me ftesën tuaj. Siç është ngacmues, siç është ngacmues kur djali im del nga shtëpia dhe shoh në shesh një parti, një fest, ku dalin disa këngëtare, që në aspektin e paraqitjes për mua nuk është as pak e përshtatshme, që një djalë i ri shkoi të shikoj hiret e një këngëtare me fjalë duke këndu. Ndërkohë që ajo paraqitje s'ka të lidhe fare me artin. Arti është diçka tjetër, edhe këtu shqiptarisht të them që një grua suedeze fitoi edhe dje par dje, sepse realisht sa herë më shkon mendja e shikoj. Një grua suedeze fitoi festivalin ose dolje para në festivalin këngës në Anglim, duke ta në Skoci, ishte një grua 40 vjeç, më duke se ka qenë 29 vjeç, e shëndosh, këshu si puna ime, burë, por me një pamje shumë të hishme, me qëndrim statik, dhe këndoj një këngë shumë të mrekullushme, burë, okay, që i shërbeju në mënit të drejtë për detë vlerave angleze dhe vlerave njerëzore. Pra mua më ngacmon kjo, megjithatë unë nuk bëj sjellje, na kupton? Tani, kështu që ajo për mua është një shprehje, le të themi maksimale e lirisë së një gruaje. Edhe unë kur e kam parë, prandaj pash një lloj kontradiksioni mes kësaj kritike, që është e drejta ju dhe unë ju falenderoj, edhe kësaj shprehje kaq fisnike, kaq madhështore, nëse, të lirisë me një fjalë të gruas muslimane dhe shqiptare. Nëse më keni ndjekur me kujdes, unë jo në motivime fetare kam qenë kritik ndaj shkujdesis me cilën personajët të rëndësishëm publik vishën në televizion. Unë jam kritik edhe ndaj Lady Gaga, edhe Madonës, që në një skenë ku ato respektohen dhe të shmojnë si këngëtare, ato ekspozojnë ca gjëra që nuk kanë të bëjnë me këngën. Kështu që këtu bashkojmë bashkë, po ju në motivime fetare, unë nuk e kam në motivime fetare këtë gjë. Edhe unë kam vërë në Islam, kam vërë në Islam që çdo fetare është humane, është njerëzore. Kam vërë në Islam që edhe në Kur'an ka një lloj ndjeshmërie të madhe ndaj hireve femërore. Po, është vërtet. Edhe po të ishte për Islamin, ne nuk do kishim libra artistik sot ku të përshkruaj edhe bukuria femërore. Okay.
Kjo është një të shkune. Ju jeni vetë studiuës, dini filozofinë, sociologjinë. Arti i është qas, le temi, hireve të gruës, bukur, në mënyrë këshu kaq demonstrative, në modernizëm e këti. Bukur, që gruja del me gjirin për jashtë, me hiret për jashtë të mërat. Historikisht, historikisht... Ka që nga rilindja europiane, le temi. Bukur, me i fjallë, shekulli 12 e këti. Mregu? Që do thot që kur feja është dominante dhe fanatike, nuk ka vënd për bukurin femërore. Këtu më dollet në shtek, për arsye se ne, le themi, po e fusedun vetën time, këshu në mënyrë metaforike, si intelektual bashkëkor kemi problem shumë të madh në qasjen, edhe ndaj artit, sepse të regomi shumë centrist edhe në qasjet historike. Edhe këto edhe kritikojnë këto leqasi, edhe mendimtarë dhe filozofë më dhe, si puna e Zigrit Honkes të libri i saj mrekullueshëm, Dielli i Allahut po lind perëndim. Dhe thot një nga problemet që ka, thot, mendimi filozofik perëndimor bashkohor, është, thot, sepse e quan histori dhe mendon se historia ka filluar me rilindin dhe këti dhe me modernizmin dhe këti. Dhe këto e thot edhe Rene Guenoja, një nga problemet kryesore, thot, se ku flitet për vlera, për art, për kultur, harojmë, thot, se kemi me artë edhe kulturë shumë të lartë dhe shumë të sofistikuar të faraonët në Egjipt, kemi në Hindi, e kemi në Kinë, që do të thot, dhe po të shikojmë edhe kurikulat studimore, shkollore, që këflasin veçarisht për historinë, edhe, le të themi, filozofinë, edhe derivatet e saj, shkencat sociale, ku e disë çfarë, ne thot jemi të përqendruar këtu, rilindja dhe këti. Mi po, 800 vjetë, apo 700 vjetë, në jetën e një njerëzie, janë shumë pak. Që do të thot, ne vim edhe kër i qasemi artit, i qasemi në rilindje këdhe këti. Fatikisht po qikosh, edhe në rilindje këti, nuk është qasem ndaj artit dhe ndaj gruas, ka që ekstrem sa bëhet sot. Se po të këthejmë në rilindje këti, dhe në vitet 67, ke pas gruën austriake dhe gjermane, të mbuluar me perqe. Ke edhe video për këtë. Pra me fjallë ke... Ishtë në arti, grua e lakurikës pikturuar qështë në kone e rilindjes. Po, por jo ka që ekstrem sa është. Êshtë janë shenëtëruar hire. Jo ka që ekstrem sa është. Oke, sigurisht. Madhe mund të themi këtë, që janë shenëtëruar hire, po më tepër janë shenëtëruar hire të meshkujës e satë fremërve, dhe kjo është një paradox shumë i madhë. Këtëm? Për shë skulptura e famshme e... David. Konservatore. Pse? Edhe këtu ka i keq konceptim shumë të rëndë. Jo në emër të fanatizmit, po në emër të respektit të gruas. Në emër të respektit të shenëtërisë saj. Sepse, për të mbyll, po të kuptojmë të i fëqasëm i pak më thelpsisht, më filozofikisht, i bje që gruja trajtohet si manikin, dhe kjo është një nga problemet kryesore që bën sot me fja edhe kritika perëndimore. Sa bëdhin, cilat gra respektojnë me shumë? Grat daneze apo grat saudite në botën e sotën vitin 2022? Grat saudite janë besimtare dhe janë besimtare 24 karatëshe, ndërsa grat daneze nuk janë muslimane, ndoshta nuk janë atë besimtare, por cilat gra... Nuk e di, ti shef të ekspozur, asit të realizur, asit të përmbushur, asit të respektuar në botën e sot? Unë përgjithsi nuk para bëjk shukullë komperacione dhe krasime, sepse kjo është qasje, le themi, subjektive e pjesme. Dua të trajtoj që është... Unë të vendosa një situatë se aktuar. Dua, sepse, jo, për pa dashje, ne trajtoj me i fja si standart, me i fja, se ne kemi artë flasin, unë ju kritikova në parim. Edhe pas të pa dashje, ne e bëjmë standart sieljen e një populli dhe një populli tjetër, e bëjmë si standart parimi, dhe kjo është një nga problemet intelektuale sot. Sepse krahasojmë një aktualitet, si që është Saudia në rrasin konkret, më atë danes, ndërko që ka një ndryshim shumë të madhë në klim, një geografi, në zhvillimet e ndryshme. Për lërë gratë Saudit dhe për marë gratë Elbasanët, dhe cilat gratë, ato gratë Elbasanët që pashon në fotografi, mi bazën e cilave unë bëra monologën dhe që ju shqetsuat, apo gratë daneze? Unë mendoj që gratë daneze... Nuk kam bërë studim. Janë më të lumtura që janë gra, vitin 2022. Unë kam një studim tjetër dhe më ka pas bërë për shtype, një grua Gjermane, dhe është studimi dhe bëribuj, në vitin, ka qenë viti 1998, dukët, apo jam falë, pas viti 2000. Grua Gjermane, orientaliste, jo muslimane, shkruaj një libër për feminizmi, ka qenë feministe, mu vjekje se kam problem pak me emrat, feministe, edhe shkruaj një emër, një libër, dhe në fund dhe në konkluzionin. Ma mirë pranoj, thot,
pranoj poligamin muslimane, sepse këtu ishte diskutimi feminizm, po s'dua ta diskutoj për poligaminë, është çështë tjetër. Më mirë pranoj thot poligamin muslimane, sesa të trajtohem si manikin prej së cilës kanë ra shumë prej grave në aktualitetin ton. Dhe po të mos harim, shikoni, po të majmë i detaj, po të majmë i detaj. Një nga problemet kryesore nga cilat vuajmë ne sot, edhe duke qenë pjesë e këtij civilizimi, është mënyra si i qasemi nënës për shembull. Si i qasemi bashkëshortes, si i qasemi vajzës. Për nënën profeti Muhammed thotë, xheneti është poshtë këmbëve të nënave tuaja. Që do të thotë nuk ka nevojë ta thotë Muhamedi këtë. Këtë kjo ndodhet në natyrë. Po jo. Edhe për qenin e kupton nëna është. Pikrisht kjo është e bukra. Kjo është e bukra e Islamit, sepse të natyrshmen e para e ngrejnë mbi baza besimore dhe jep garanci dhe e ruan, dhe e dyta nuk e lë të devijojë dhe e treta e ruan standardin për të kthyer në momentin që devijon. Dhe problemi i aktualitetit tonë është kush është? Problemi i thelb, sepse është dëmtuar standardi me cilin ne i masim gjërat. Dhe nuk mund të ruhet standardi vetëm se tek hynorja, kjo është problemi. Kurse sot ne kemi devijancë shumë të madhe edhe tek standardet me cilat ne i masim gjërat dhe i masim vlerat. Se jemi në postmodernizëm, kupton që vlera ekziston, universale ekziston, shëntja ekziston, kupton gjithçka me fjalë ti e përcakton ti dhe tash ti këtu. Ëh, sipas parimit ekzistencialist. Ajo çka është kjo edhe në këtë moment. Dhe ky është problemi kryesor. Unë jam ateist që mendoj që ekzistenca e feve i bën mirë njerëzimit. Nuk jam nuk bëj pjesë të kategoria ateistës që do të doni mos kishte fe fare. Unë një bot pa fe fare, unë e shoh të rrezikshme. Mua më radhë parë më shqetson fanatizmi dhe ekstremizmi. Është edhe mua gjithashtu. Unë mendoj që njeriu normal, ashtu si e njohun njeriu, e ka të nevojshme një le të themi një komunikim me një qenë le të themi supernatyrale. E ka të nevojshme. Nuk bën dot pa të. Po tani dim te Islami. Un kam lexuar mbi Islamin. Kam lexuar Kur'anin, e kam lexuar me këtë në dorë. Po të lexosh, po të shohësh Kur'anin tim te shtëpia ime, është me shnime nëpër margjina. Duket. Po është pafund. Sepse e shoh. Kam lexuar edhe në ndërhyrjet tuaja. Kam lexuar edhe hadithin sipas Buhariut. Nuk kam lexuar gjithë hadithet se vetëm sipas Buhariut është një 2000 faqe. Edhe nuk është gjë kollaj, domethënë, është gjithë kjo kohë, kërkon kohë. Edhe kam lexuar edhe libra të tjerë me Islamin. Po këto i konsideroj të rëndësishme. Edhe un kam zbuluar, kam pikasur Sabahudin që në mënyrë inherente Islami e diskriminon gruan. Qysh në Kur'an kur thuhet gruaja e thuhet qartë, thon thuhet qartë si e zeza mbi të bardh. Gruaja është një shkallë më poshtë burrit. Kërku nuk e thotë në Kur'an asnjëherë. Si nuk e thotë? Fare. Nuk e thotë? Jo, jo. Ose thotë burri është një shkallë më lart gruas. Jo, nuk e thotë. Po si e thotë? Ja ta them unë si e thotë. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Po pse më thënë arabisht? Po ta them unë sepse kjo është origjinali. Kur? Kjo është origjinali. A sipas te libri që unë kam lexuar Kur'anin në shqip nuk është vërtet. Kur'ani është përkthimi i Kur'anit. Kjo duhet. E kam lexuar edhe në anglisht. Edhe në anglisht është përkthimi i Kur'anit. Atëherë çfarë thuhet në arabisht apo është e papërkthyeshme? Jo, është e përkthyeshme absolutisht po. Sepse po mos ishte e përkthyeshme nuk do të ishte përhapi Islami që në Filipinë deri në Amerikë Latine. Burrat kur vje puna në rolin në familje, Muhamedi nuk do të qenë dakord me përkthimin, besoj unë, sepse Zoti ka thënë unë ta po ta përcjell Kur'anin në arabisht, ta kuptoni ju. Përkundrazi, sepse Kur'ani thot: "Wa ma arsalna min rasuli illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum." Çdo profet që kemi dërguar me gjuhën e popullit të tij që t'u sqarojë të vërtetën. Profetët e Benu Israilve ose hebrejve kanë qenë hebrej. Dhe kanë thënë women, çfarë po thonë? Kthehemi te grat. Allahu më nushëm thot në Kur'an, burrat janë qawamun. Qawam do thot në arabisht që drejtimi i familjes është tek burri. Burr, drejtimi, pra leadershipi i familjes është tek burri. Pastaj thot, pse bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd, për shkak të pozitave të ndryshme dhe vlerave që i ka dhënë njërit edhe tjetrit, pra edhe burrit edhe gruas. Prandaj ai te Kur'ani do lexuar nga fillimi deri në fund. Prandaj nëse ju kujtohet tek mesazhi që ju thash, një nga dijet kryesore për të kuptuar Kur'anin, që është nga dijet e mishëruara në Kur'an, është dija e objektivave të shariatit, objektivave të ligjit islam. Objektivi madhor i ligjit islam është që të edukoj
më këmbësin e Zotit në tokë. Më lejoni sepse ka nevojë për një shpjegim. Jo, se i ka sa pohimit kuranik që un përmenda që është në Kur'anin shqip dhe në Kur'anin anglisht. Ti ikë, ti thua që nuk ekziston. Jo, jo, absolutisht. Shqe, e para gjë un këtu edhe në këto libra atëre janë çaj janë keq kuptuar. Duhet të zhduken. Un jap një këshill. Juve edhe kolegëve tuaj që kërkojnë të diskutojnë për këto temash. Të diskutosh ose të lexosh Islamin për të njohë çështjet bazike të tij, siç është tauhidi, njohësimi i Zotit. Të njohësh profetin si profetit vërtetës dhe referencë, dhe të njohësh Kur'anin si libër i dritës dhe të njohësh takimin me Zotin në botën tjetër që mund të jetë pas një sekondi. Kjo është e mundshme për të gjithë, dhe të studiosh Islamin si burim ligji dhe burim udhëzimi në jetën e përditshme, kjo ka nevojë për dije shtesë që i ngërthen vet Kur'ani, që do të thotë, Po çikoj kemi një Kur'an në shqip, jo do të bëhet më masivisht. Kemi jo problemi juaj në këtë rast, problemi juaj në këtë rast se bëni dietarin, bëni ekspertin e dijeve islame, kjo është problemi juaj dhe un këtë problem kam me ju. Dhe me llojin tuaj, të nderuar. Un lexoj një libër. Po, ti je njëri që lexoj libra gjithë jetën. Atëherës çfarë do të thotë? Atëherës do të thotë me fjalë që duhet të përcaktosh qëllimin për cilin ti po lexon këtë libër. 1. E dyta gjë duhet të përcaktosh mirë stadin ku je në aspektin e mekanizmave që të duhet për ta kuptuar këtë libër. Dhe për ta njohur me fjalë vërtetën që ajo ngërthen në të, sepse Kurani ka temat e tij që janë feja, janë temat e tij bosht, të cilat quhen Islam, dhe ka temat e tij që janë me fjalë karakterit juridik, orientus, me karakter normativ ligjor, të cilat kanë nevojë për dije shtesë për t'i kuptuar dhe këto dije janë brenda sërish. Prandaj, kujdes kur ta lexojmë Kuranin, mos e lexojmë për të bërë ekspertin. Nëse duam të bëjmë ekspertin, ne duhet i futemi aty në hierarkive shkencore që na mundsojnë ne të përdorim ashtu siç duhet. Un po i referohem ashtu siç duhet mekanizmat shkencor Islam për ta kuptuar Kur'anin. Përndryshe, gabojmë. Po i referohem, mos po bëj ekspertin, po i referohem. Në këtë rast supozoj që në vendin tim është një rob normal. Dhe ka lexuar Kur'anin, dhe ka lexuar këtë që thash unë ty në shqip. Gruaja është një shkallë poshtë burrit. Jo, s'është e vërtetë. Po zhduken nga qarkullimi i Kur'anit apo? Jo, nuk është Kur'ani, Kur'ani është aty se zhdukim dot edhe me dash. Dëgjon shqipe po them. Po nuk është Kur'ana, është përkthim, është përkthim. Po çfarë vlerë ka ai për ti? Po ka vlerë shumë sepse aty është një detaj që ju e keni keq kuptuar. Po ka shumë tema, ka shumë po se, jo, kjo është problemi se ju vendosni kuptimin tuaj, vendosni si standard për të ekzistuar apo për mos ekzistuar një libër i caktuar. Kjo është problemi juaj. Nuk është problemi i gjithë atyre që e lexon Kur'anin. Pra ne këtu ftojmë me kja kujdes, sepse ju pa dashje po përdorni konceptimin tuaj apo misko ose keq konceptimin tuaj për Kur'anin, për ta gjykuar nëse duhet të ekzistojë apo jo, sepse mund të vijë dikush tjetër i kalibrit tuaj intelektual, thotë jo mor Mustafa, nuk është kështu, sepse thot 1 2 3 4, sepse un kam lexuar, thot, ti Kur'anin në gjuhë shqipe po e nxjerr të panevojshëm ti. Jo, unë kam lexuar dhe më ka shërbyer. Unë me për të marrë vesh çfarë është Islami. Pikërisht pra? Ja, ku dole? Për të marrë vesh ç'është Islami, duhet të kuptojmë tani. Ç'është Islami? Islami është të dëshmosh se s'ka zot tjetër veç Allahut dhe se Muhamedi është robi dhe dërguari i tij. Ky është Islami. Jo, po më jo. Është edhe gjë kjo. Apo jo. Kjo është gjëja. Kjo është gjëja. Kjo është gjëja. Kurani është i libër i shkruar nga Zoti. Nëpërmjet cilës Zoti komunikon me burrat, jo me gratë. Komunikon vetëm me burrat. Apo jo. Kjo është gabim? Si gabim? Gabim. Zoti ka komunikuar edhe me gratë. Jo, po. Po me gruan me nënën e Musait ka komunikuar. Aty ka komunikuar me nënën e Isait, alayhisalatu. Kur thuhet që kur thuhet me nënën e profetit, edhe me dy nënat e profetit ka komunikuar Allahu më shumë. Me formën se si është mohabet tjetër. Pra ne pohimi juaj me fjalë është i gabuar. Të gjitha porositë kuranike që jepen, u jepen burrave, edhe ato që kanë bënë me gratë, u jepen burrave. Kurani ka zbritur vetëm Muhamedit me fjalë, s'ka kujt tjetër. Bukur. Muhamedit i ka zbritur Kurani as kujt tjetër. Kurse Zoti ka fol, Allahu më shumë krijuesi i gjithësisë ka fol. Me nanën e Musait ka folet me nanën e Isait. Bukur që është me fjalë Meryemja, po, se si ka folesh, hajde ta diskutojmë, po është temë tjetër kjo. Por ka fol. Ka fol me inspirim, ka fol me erën. Ti beson që Muhamedi ka hip burakut edhe ka shkuar gata kur Zotin? Padyshim. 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 Është çështë shumë e kollajt. Ne jemi duke shkuar në Mars sot. A çuam teleskopin? Teleskopin që po fluturon sot edhe po na ka pamjet e jashtëzakonshme. Pse duhet na duhet të shpëtitshme? Ne në Mars e dim si kemi shkuar. E dim si kemi shkuar. Edhe ai e kemi shkuar dhe ne e dim që kemi shkuar. Shkencërisht. Ata themu si ka shkuar. Shumë kollaj. I ka hip burakut. I ka. Ta shpjegoj shumë kollaj. Një nga problemet kryesore të mendimit kritik sot ose qasje kritike ndaj Kur'anit ose ndaj Islamit ose ndaj temave të ndryshme filozofike është se ne kërkojmë të gjykojmë
universalen ose të tërën nëpërmjet të pjesëmes. Pse Ebu Bekri, radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të, shoku më i ngushtë i profetit, dhe ju besoj e keni dëgjuar, kur u kthy profeti nga takimi me Zotin, mbi shtatë qetë, brenda një nate, bukur, akoma nuk e kishte takuar Ebu Bekri. Ishte përhap lajmi që profeti kishte bërë miraxh, pra ishte ngjit, kishte folur me nëpërmjet burakut. Legu? A i bëri natën udhimin? Po, natën. Kur përhap lajmi? Na, të nesërmë, të nesërmë gjithë përhap lajmi. Tashtëmë, i ra në vesh e Bubekrit, nga politeistët e Mekës, pra arabët e tjerë. Nga mu që nano dhe Mekës. Ma mu që nano, po, që Muhammed i këshu shu ka ndodhë. Tha, e Bubekri, a i ka thënë? Po, atër e së në besoj. Pyetja është nga i buroj, e së ka, ta shpyve. Ashtë besimin, fuqe e besimin të njafun. Jo, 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 kjo është aje që duhet korrigjuar. Besimi është një fuqi që ka një burim. Cili burimi? Njohja. E kujt? E Zotit. A që njeh Zotin mirë, vetëm këtë duhet kuptuar. Se kjo është çelësi. Pse sura Fatiha, për shkak të quhet Fatiha, sura çelëse. Sepse ti jep çelësin e kujt? Të njohjes. Si e fillon Allahu më shumë sura Fatiha? Falënderimi takon Allahut, Zotit të gjithë botrave, mëshiruesit, mëshirëplotit, mbretëruesit ditës së gjykimit, që do të thotë tregon fillimin ku e ke dhe fundin ku e ke. Që do të thotë nuk mund të ecim përpara për të njohur një çështje nëse skemi çelësat e njohjes. Që do të thotë edhe ngjitja e profetit Muhammed nëpërmjet burakut, pse e pranoi kaq shpejt Ebu Bekri, sepse njifte Zotin. Edhe ai që njeh Zotin me cilësi dhe me atributet e tij, të cilat i gjen të reflektuara kudo, edhe tek syri i vet, dhe thot Allahu më ndonjë dhe tek vetja juaj nuk shikoni, ai e ka shumë të kollajt ta besoj me burak. Po Allahu më ndonjë është duke mbajtur qiell dhe tokë mos bin. Thot Allahu më ndonjë Kur'an më ndonjë për të kthehej syri nga qielli. Prap kthehej syri nga qielli. Prap kthehej syri, do të shikosh në të thot në ndonjë mangësi, gjithë ky perfeksion na bën ne të pamundur me e kuptuar dhe me e besuar që Allahu më ndonjë pas ka mundësi që ta ngrejë profetin Muhammed nëpërmjet burakut mbi 700, po s'ka sens kjo. Sa po din mua. Le të meditojmë pak ke syri për shkakun. Mua më intrigon shumë kjo bisedë dhe nuk e ke iden sa shumë. Por mua më shqetëson më shumë një gjë tjetër. Do doja ta vazhdojmë të, po jemi në fund bisedës. Si donë, do të bëj edhe herë të tjera dhe për të bërë një bisedë. Vi sa kur ta mendoj. Biseda sa ajë të vish do jenë të kësaj natyre. Nuk ka problem, po me kënaqësi. Mua më shqetëson një gjë tjetër. Nuk dia kemi kohë për ta bërë bisedë sepse më duket shumë e rëndësishme. Ne të dy jemi shqiptar. Po. Ndryshim nga muslimanët, le të themi britanik, francez, që janë musliman, por shumica e tyre ndoshta të gjithë ndjen marokën, egjiptian, kupton, çfarë janë? Pakistanez. Muslimanë shqiptar janë shqiptar. Kanë qenë këtu, janë me titull të plot. S'ka dyshim. Komtar. Ashtu si dhe unë, e si të gjithë shqiptarët e tjerë. S'ka dyshim. Sepse dhe historikisht nuk ka prova që këtu ka të ardhur. Ka shumë pak. Kolon të ardhur. Pra çdo musliman shqiptar është shqiptar me kredenciale të plota. Edhe un do doja shumë që muslimanët shqiptar të ishin adhetar. Jam shumë dakord. Edhe un shqetësohem shumë kur dhe janë adhetar, madje shumë adhetar. Ha shumë diskutim kjo. Kur del të paktën flas për vete. Kur del, jo, për ju nuk e vë diskutim për jo, ha diskutim për masën e madhe. Fjala vjen, ka dalë një mufti i Shkodrës në moment caktuar dhe ai veneroi një sultan Muratin ama Mehmetin, nuk e di për kë kishte fjalën, festonte 500 vjetorin e lindjes së vdekjes së tij. Edhe foli me superlativa, edhe nuk dëgjova një musliman shqetësuar ose të ngacmuar, se ndoshta nuk ka arsye të shqetësohet njëri, po të ngacmuar, e ti thosha ti, ora ai nuk është një demi shqiptar, ai nuk është një personazh i historisë sonë. Edhe nëse ka hyrë në historinë tonë, ka hyrë, apo don sepse ka qenë pjesë një apo lider një force okupatore, që ka ardhur ashtu si ka ardhur, mos bëjmë histori tani. Nuk doli njëri ti thoshte që nuk takon ty. Pse e bën këtë gjë? Pse nuk merresh me personazhet që janë shqiptarë të historisë shqiptare? Para që un kam shumë respekt për mëftiun e Shkodrës, më fjalë, është njëri. Po, që un gëzoj. Nisët e mora vesh të përgjigjet, aha. Jo, un jam shumë kritik me çdo kënd, pamashisht edhe me që janë profesorim, nuk kam problem. E dyta që nuk e kam dëgjuar këtë, por me që e thoni, po e marr të mirë që janë. Do të kisha dashur që ta dëgjoj nga fillimi deri në fund për të kuptuar edhe kontekstin vet. Gjithsesi, unë mendoj se keni deri diku të drejtë që keni një lloj alergjie për këtë, edhe pse kur krahasoj me atë çka ne shohim vazhdimisht në terrenin ton, statuja të ndryshme brenda në aktualitetin ton, në terrenin ton edhe në
gjeografinë tonë. Jam dakord me ju. Bukur, a kupton? Jam dakord me ju. Dhe nuk është se kemi alergji, madje në momentet saktuara them, "Ej, ka kontribut me", a kupton? Edhe është bërë një lloj respekti edhe pse nuk janë për statujat, sepse nuk ai është një lloj madhështimi, më fjalë mandhimi që nuk bie shumë në përputhje me vlerat, si më thënë, parimet besimore, por gjithsesi, nuk është se ndiejm në një lloj alergjie. Pyetja që duhet të mos vall kjo na vjen kjo lloj alergjie për shkak të një lloj pozicionimi që kemi ndaj historisë tonë etj. Më radh sepse po të kthehemi tek historia jonë. Bukur, jo, aspektin... mund të jem gabim edhe unë, Sabodin. Po si nuk doli, pse ky konsensus 100% në kohë që ai thotë diçka kontroverse. Unë për vetë nuk jam dakord se duhet pra, duhet ja. Kishte dalë dikush me ka që ta bënte këtë, edhe pse nëse do ta dëgjoja mbas edhe mund të isha kritik edhe unë. Më thashë mbas se s'është nevojë. Megjithatë, po ti kthehemi pak sepse ju e kaluat pak kështu atë çështën në backgroundi dhe sfondin nga vjen kjo. Ai zotrian fjalë që është njëri i nderuar për mendimin tim, vjen, pra i niset për ta traktu si figur nga një sfond historik që është i njëjti, por qasja ndryshon. Edhe ai është ka qasjen e tij dhe këtu bashkohen të dy ju ku në lirin për t'ju qasë historisë me fjalë ashtu siç e mendoni. Ti e mendon ndryshe atë fazë të historisë? Un prandaj nisa diskutimin ashtu si e nisa, jemi shqiptar. Un thash jemi shqiptar. Megjithatë, kemi qasje të ndryshme. Shqiptar jemi, por për tema të tjera të ndryshme kemi qasje të ndryshme. Nëse do kërkojmë unifikim edhe në këtë lloj detajesh, se për mua nuk e cënon, jo. Nëse kemi merak interesin kombëtar dhe sentimentet kombëtare, ne duhet të unifikohemi, po të unifikojmë këtu. Po drejtën do unifikojmë. Por kjo lloj qasje nuk tregon kurse si dhe nuk cënon as pak detarizmin e Muhamedit Sytarit apo të kujtë që tjetë. A është një qasje... Por e mua më shqetson që nuk reagoj njeri. Po unë nuk e shofta syshme me reagu, pëse duhet të reagoj? Jo, përse nuk ka konsensus 100% bërë në sotë. Po nuk bje ndesh me atë detarizmin tim, sepse ju, kur ja thashe unë që unë jam për vete shumë atë detarju, thatë po ju një më jam shumë të akord. Unë këtë rast nuk shikoj që cënon atë detarizmin. Atë detarizmin është diçka tjetër për mua, atë është atë detarizmin. Atë detarizmin besosh me fjalë që ti, Zotit, ka dërguar këtë tokë dhe në këtë dhe, edhe duhet t'jesh shumë i devotshëm në shërbimin ndaj tij, edhe s'duhet ta tradhtosh asnjëherë, qoftë nëpërmjet korrupsionit, qoftë nëpërmjet sharjes dhe fyrjes, ti jesh kritik ndaj vendit tënd për ta çuar përpara, po edhe për ta trajtuar me inferioritet dhe për ta dhunuar vazhdimisht. Ky është atë detarizmi dhe çdo lloj përpjekje. Detarizmi ju i bë flisin për një standard moral që është universal. Jo, s'është universal. Ai universal patjetër çdo kush duhet ta duaj, duhet ta doja dheun e vet. Patjetër duhet ta doja dheun e vet. Unë dua dhe unë tim, greku e dua dhe unë e vetë, sërbi e do të vetën, italianit vetën, arabit vetën. Është biseda, një nga biseda më të gjatha që kam bërë... Faleminderit. Që kam bërë deri më sot. Okej, jo, ishte kënaqësi, biseda mbetet edhe pambyllur, unë e di që edhe ju keni shumë gjëra për të thënë. Edhe ju pash edhe të mobilizuar, domethënë për të marrë pjesë në diskutim, kështu që është gjë e mirë. Domethënë mund ta lëmë të hapur? Mund ta lëmë patjetër. Kështu që sepse më zgjatem më shumë se ç'duhet, kam një ftuar tjetër mbas jush. Po, ishte kënaqësi që u pata këtu. Gjithashtu. Faleminderit. Mirë, atëherë, kjo ishte biseda që unë pata me Sabahudin Jasharin, me Hoxhën Sabahudin. Shpresoj, madje nuk e di pse jam i bindur që ka paraqitur biseda interes edhe për ju, dhe shpresoj që ta përsërisim edhe të ardhshme. Unë jam shumë i prirur për të bizetuar me njerëz si ju, me cilët ndahemi në numër gjëra. Shpresoj të bashkohemi në një numër gjëra të tjera. Biseda tjetër do të jetë e natyrës krejt tjetër, do të jetë e natyrës politike, gjithashtu do të kem gjithashtu sepse të parin pata Ylir Akipin me cilën bëraj bisedë politike, do të jem me Namir Lapardhane, do të flasim pak për Partinë Demokratike. Me njëherë pas ndërprerjes publicitare.